Ulemi bashkë këtu, shumë duartrokitje, shumë ovacione. Faleminderit, është kënaqësi. Je shumë e bukur dhe dukesh përherë shumë bukur. Faleminderit shumë. Faleminderit publik i dashur, jeni të mrekullueshëm sonte. Faleminderit. Çka të gjet ty tash? Më fal, po buka është gati apo veç tash apo? A i shtrojmë? Jo, masanej pak. None bre që ki spi Ishe bre me nonën se ulim dhe tash ke pa. Hajde që po është familjen. A që tash e keni gjetë më janë gjitat bishtin ase? Po, po, qore. Ha? Nuk ka hi një virus më herët. Po prej virus dikon. Merre thell, thell. Po, o ka një virus Jo me hu, nuk merret thell me hu, po me ge. Ja, mirë është, mirë. Kesh, kesh, mirë është, Mustanin. Psa doktoresh o bona? Ha? Doktoresh o bona? Pa i doktoresh, jo psa kush po sot Allah i le pa veç ashtu. Po ma herët ti lype Po vallahi unë i përshëndes ta doktorat që po ngjesin e po kështi. Po. Se këta tjerët. A që ta të ftojnë se t'jetë koma kështu. Ah, ma jallë. Gajde. Mire, mire, mire. None, Aha. pak. Kush ke bre një këngëtar një 2 kg, çka ke? Ja, e ke. Me killa dikush. Jalla. Ja, e ke dy kopik. Dy kopik. A janë qëta, ashtu? Po, këta i ke punëtor shëndetësor, doktora që vinë prej. Veç që ti të flas, ja, pa që to nuk ka gjallë atje, a di që? A di qa punon që ky atje në emergjencë? Ha. Këto që i thehen, ja qesin në ven, për kur vjen mas dy javë në kontroll, nuk e kanë qitë mirë në ven, ky ja u then. A që vi? Belek, Belek to tash kanë me shti edhe në komun, në ndërtimet pa leje mirë, që për i madhe. U, u. Pa ti që veni. Çka? Moje, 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 mashallah. Mos po don me ndëgju edhe këto? A? Mos po don... E kisha ndëgju po këtë mja qitë dëshirë se pa leje. To e dëgjojna live. Po ja ho zemën këngëtarja me... Që të të puthi? Mua! Mua! Nejse kështu drejt Haj, për, haj. Je për na, je për na i sa po tani thoj. Ndryshojna ngjyrën e buzëkuqave, kështu që më Qa je mirë. je dhe nuk e ki gojën Se unë e tamam, nuk kam, e çfarë nuk e a- ki gojën? 42. 36. Je 13, 13 që Sa kam. të këpucave. Ngosh pak, Sa të këpucave ki ja? Ngosh të pash ka Je na pak. sa kokesh. Po kur kesh dhe kur kesh. Po pasha. Sonte je bërë shumë e bukur. A? O ka gjithmonë e bukur. Komplimente. Hanë tani ka bukur. Ja, ja, ja. Sidomos veshjen Bukuria një flet herë. vet. Qa është? Kjo e bukuria flet vet. Operacione plastike s'ka, përveç S'ka. zorrënqore, zorrënqore vetë. A e ke bë? Plastike A e ka. ke bë? a? Po zorrënqore po. Hani mirë. Bile, Të është dashtë. bile, None, a zorën qore ta kanë gjitë gumës, se ki Je, veç e kum jek, ja kum gjithë zorrënqore e syzat. O, tash, ja kum gjitë edhe një qep aty keq po më lajmërën zemrën, mirë e kije. Lukthin mirë. Bile një ditë osmuna për lukthi, se hongra brëm, veç ja një rrota zorrënqore. Tha mirë është veç diçka, a mos ke hangër brëm, thash po. Pa. Tha okay, kësaj here tha po ta pastroj unë. Tjera herë mos ha vëllove ja. Ç'është tha? Zorra. Lore që shkon? Komplimente për kongën, unë ka pëlqy. Që shke? Perinati qikave. Faleminderit. Nejse. Me të Çka nejse? Në rrosë mos të kapi ty koma. Ha? O që si duhet, që na bre faqe një. Nashe. Ne ne ne. Safi. A din? Komi kom bëhet kaloja. Qysh tani? Komi kom bëhet kaloja. Qa është? A din dhe që si faqe si duhet, a din që në kongë të në hera të të kuzhinës. Uep. Mua. E, ma i qërë. O, vallahi, jo, diçka po më pëlqen. Lorja po të më pëlqen, pëlqen? a? Kush? Lorja. A thash kush e që ki me flakata? Lorja. Lorja, ide ti që ka për Lorja për dashnije. A pej dashnije, kjo është Lori. Lori, Lori. Ti po më kallzoj, vetë e kom rrit me durët e mia. Edhe këto, a? Po bre ke rrit me Ja, durët ma e tua shumë ti. të kanë bo, shumë. Ose ke rrit edhe Bill Clintoni, Që no. shumë. Më shërdë, a ç'është? Ç'është është? A ke majt? Edhe ti a? Se shka? Ja, sa kom rrit me bebellak se nuk i pëlqejke. Se Samsung. Unë pëlqen se këngëtare, si kjo diksionin e mirë, kur kënën e merr Ti ka vesh pas- çdo fjalë. Shile Fal. presa të folë. Le, le, Jo veç ke ti kallzu, rentagjin ka pas ke. I ka lëshu me qira. Sa pa edukat i pas ke djemë. Jo pa edukat, po kur të martohesh me katonarin e flis si ky. Ja, ja, Edhe ja, djali ja. ka ku hamamin del, se të got djali për dojve, krejt vllazdin profesora, Ja, vlla, doktora, Pa, pa, po pa, që pa, pa, katastrofa. Shka, shka, pa, ta ma Pa, e, pa, krejt shka, nane ta ma si mirë. ku Më shterë që 12 karat. Karat tash kanë aty. Oh, pa shumë kështu Lëm është. ta përme, lëm i A, ke qështë? përmend veta, ky s'di Jo, mu plak, ky a ke po, që shty rrafshe 80 vjetë s'di mu plak, se këty, ja, haj, që ashtë S'plak, rrafshe ka, s'plak, na. ja këputin rrymin a nasht, ha, ish ma bedonën se po ta mjerë bë këty, Jetu ja e majtë këputin. mirë, jetu e majtë A? mirë, prandaj s'plaket. Po jem, mirë jem të mojt ball, pasha zoti para dite buk, mas dite buk, nejse ndarë po mojt dijes pa han. Pse s'pi gatune? Ha? S'pi gatune? Ja, ves pa se. Ja, pa në sheher, pa në sheher. Jo, vëllai, më pëlqen, po të kallzoj diçka në sy, nuk du se rraf Kush nuk ja bëj pëlqen kërkon. Oga? Ha? Oga? Re bre para oge, A pe, Lori. a pe merr për djalë se edhe kjo Alesu martuas. Valla, jam dhimet. Je se kom hjek të burri jam boll, edhe këta s'du me hjek të djalë jam kër. Jo. Qa ma ju- jo, o, këta baj duhet- këshura. Ke dën një burr ta mën. Duhet marrë në Ta shtëpi mën. tonë, qërë në shtëpi tonë, në qenë... Po ke të në shtëpi tonë për një natë ke shkën, ik. Hey. Po ku për kje po flani kulë me ty? Hej, zotëri. Qa, qa ta Çfarë? më djalë jam? Jo, ma, ku, me çiftin e saj s'martojna kurrën, që, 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 qysh fol keq për evlat vetin. Për evlat, je po jem a jem Çfarë e drejt. none, mori, je ti Unë rri kështu? drejt, s'është No, mirë edhe për kineze. Roza dhe Zoti ka thonë rri Po, drejt se di s'ku. Pa. Çashtu, a çashtu? Po sot janë dalë pikë pikë Terezie populli. Kush pa fol që bre? A po folim nati? Ma se Vëlla, foli, foli nxonca janë, boll profesori nuk i le me fol. Foli vëlla kënaqë çashtu. Ashtu. Çashtu me Jo, prej daba daba. E deri në çifte lidin me knue. Po, a? Çaj ka doni të turska, dë, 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 madon me një të knue. Cilën për shembull tu? Hajde, Cilën ja kishe kërku? Sekretare si jam veç. Që bi fjala, që? Cilën? Ka dalë? Veç na i zo dy se ty bën zdia moj. Hajde ke. Eh, po kur mi zbrisje shkallëve moj, me duart mbushur plot, aman, e një me trënda fila dhe moj, e një me borzi lot. Mi zbrisje shkallët moj një nga Shko me një, lef, shko Më me lef. zbrisi shkallëve. o. E frishe kangën, oj Sofi. A ke në si shpër? A, kjo që? Ja, ja veç pak. Ke ko, ka e kong do zbriti shkallëve dhe typi shkallëve. Mos unë jam plak, më zbriti. A shko me lift, me lift e Jo, ne gjithë. kong, Nuk e di, Janin, qysh është ajo Janin? Mora rrugën për Janinë Isha dhe Isha vetëm Bashkë me arabagjinë E pona E pona Qa fi për Ik, ik, ik se e prishe krejt. Shtë në këtë kongën e Po valloj se prisha Goja e të lumt hidisa. Goja të lumt Ha? Goja të lumt Pa pa që ka knu, fal. A ban për këtë kongën e re pak me knu? Hajt. Si jo, hajt. Cilën? Ale, le, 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 Ne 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 Pejnoti qika, qika. Sofia, Sofia është e paparë. Është e mrekullueshme, sinqerisht, ka një humor që e ka të çastit edhe prandaj ma merr mendja që ka sukses edhe e don publiku. Mirë, Lori. Që prej kur ju thrasin Lori? Unë i kam disa emra, në fakt, kur kam qenë e vogël, familja më ka thrit Lola. Pastaj në shkollë të mesme, shokët edhe shoqet e klasës ju pëlqente të më thrisnin Lori për shkak të shkurtimit Loreta. Lori. Lori. Prandaj ti je shumë më e famshme se kjo Lori Kafe, a? Se shumë vite. Nuk besoj. Megjithatë, në shumë njerëz mendojnë që Lori Kafe është e imja, po jo, s'është e imja. E di që ë, mirë do t'ishte t'ishte e juaj, a? Po, E patjetër, meritoni për u, punën që keni si bërë për jo. vite. Po po mendoja tani, a dini që krejt ta djem këtu në mos them edhe meshkuj se mujna me ishtin bela, ë, tu nis nga vetvetja, a? Kishin mi dhonë 1 milion kafe për Lorin. Kafe Lori. Do ishte kënaqësi, nuk ka nuk ka gjë më të bukur kur dojnë njerëzit edhe normal që unë e çmoj shumë këtë gjë. Fal publikut që kemi të mrekullueshëm, unë jam këtu ku jam, kështu që i falenderoj sinqerisht nga zemra të gjithë. Pyetjet, pyetjet ndonjëherë provokohen nga momenti, nga kështu spontane. Ë, Lori, me paraqitjen tuaj të veçantë vërtet, a mendoni se jeni modeli i duhur ë edhe për këngën edhe për paraqitjen tuaj skenike? Ë, nuk e di, në fakt kjo është një pyetje që duhet t'i japin përgjigje fansat e mi ose publiku i gjerë, po unë mendoj që punoj mjaft shumë në, në atë drejtim, që të jem një model i mirë, edhe nuk e di, shpresoj që ja kam arritur qëllimit, të paktën kështu mendoj. Por patjetër që të tjerët tregojnë që a jam unë model i mirë apo jo. Puna, a, ju kanë akceptuar dhe perceptuar shumë mirë në këtë drejtim. A, puna juaj 24 orë është këngë e për këngën. Çfarë përbën kënga në vërtet për ju? Kënga, kënga është jeta ime, është çdo gjë që më mbush, më mbush, më plotëson. Nuk e di, po nuk ma merr mendja që do kisha jetuar dot pa këngën, përveç se në qoftë se Zoti do ta kishte shkrujt që nuk do kisha më zë. Atë moment normal që nuk kisha ça të bëja. Çdo ditë i lutem Zotit që që të paktën zërin të ma ruaj. Kënga është gjithçka për mua, Naim, gjithçka është. Është jeta juaj. Është jeta ime, është është çdo gjë, domethënë. Profesioni juaj, po. ekzistenca juaj? Patjetër, që është edhe ekzistencë. Përveç se hobi, normal që unë e bëj me shumë dëshirë, por jo vetëm për mua, po në përgjithësi për gjithë artistët është bërë edhe ekzistencë, sepse në qoftë se nuk do kem koncerte apo nuk do kemi gëzime familjare, nga ku edhe i nxjerrim domethënë të hollat për të investuar, atëherë do jetë shumë problem për investimin e këngëve apo të klipeve të reja. Kështu që në një farë mënyre është edhe ekzistencë. A është e lumtur Lori për faktin që është model reference për plot vajza të reja e të bukura që pretendojnë skenën e këngën? Unë i kam dëgjuar. Faleminderit, sinqerisht është një kompliment shumë i madh. Me të vërtetë ndihem shumë mirë kur publiku ose fansat e pëlqe, i pëlqejnë prezantimet e mia apo veshjen, dukjen. Unë i kushtoj jashtë mase rëndësi, thashë është shumë me rëndësi edhe shumë e nevojshme. Kështu që ndihem shumë e lumtur për këtë gjë, sinqerisht, që më shpërblehet. Tani po mendoja që edhe ky spektator këtu edhe i gjithë telespektatori po mendonte që në vazhdim ta dëgjojë një këngë tuaj të bukur. Me shumë kënaqësi. Cila do të jetë ajo? Kënga e radhës është titullohet Thuaj asaj, po një bashkëpunim nga dy bashkëpunëtorë dhe miqtë e mi Aida Baraku dhe Armend Rexhepagiqi me një orkestrim të Ardian Kastratit nga Shkupi. Atëherë Lori, dil në skenë dhe thuaj asaj. Faleminderit. Lori!